Një dhjetë vite më parë vrasjet për gjakën protestën më të madhe të opozitës së kohës të drejtuar nga partia socialiste. Gjithë shka njësi si të bim pajësor, por u këthuje në demonstrat të dhunshme. Protestu e të përplasën me forcat e gardës e republikës, të cilët në mbrojtje të godinës kryeministrore ministrore, që luan marë në biturmën. Plumbat e lëshuara në drejtim të turmës e protestuesve, u morën njëtën 4 prejtyre, si Verveizi, Faik Myrtaj, Hekuran Deda dhe Aleks Nika. Për njërën e 21 janarit u investua me ekspertis edhe nga FBI Amerikane, por dosja voluminoze e përmbyllit i kalvarin në gjukatën e lartë në vitin 2015. Me akuzën e vrasjes nga pakujdesia, ish komandanti i gardës Ndreja Prendi, u dënua me një vitë burg, dërsa ish gardisti Agim Lupo, me tre vite dhe sot që të dy ata janë të lirë, pavërsisht dënimeve të dhëna për ta, Për partin socialiste, vrasësit e vërtet ishin ata që urderuan gardën të qelonte. Familjarët e vektimave ju drejtuan Gjukatës e Strasburgut për shkelje në Gjukatave Shqiptare. Gjukata Evropiane për të drejtat e njeriut gjithi shkelje në gjukim duke vendosur dëmë shpërblimin e familjarve dhe pranoj kërkesen e qeveris për i hapjen e jetimeve. Me dy këse në vitin 2017, qeveria shpërbleu 4 familjarët e viktimave me rrëth 500.000 euro se cilën, Shdo 21 janar, tretuesit e partisë Socialiste, kras homajeve për kujtimore të viktimave të asaj proteste, shoqeroj me premtimin për të dhënë drejtësi në vend, vetruar për para asaj autorët e vërtet të kësaj tragedie, as institucionet e reja të kriuar nga reforma në drejtësi, që këtyre një mëdhjetë viteve nuk i dhanë një lajmë pozitiv familjarve të viktimave, që presin që ajo gjarët të zbardhet një herë e mirë, e vetëm e lëvizje, për të etuar më te për në të qështje, ishte një kërkes e policisë të tiranës të rejtuar prokuroris një vit më parë për të rihapur jetimet, por që deri tani nuk ka prodhuar asgjë.